Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Prej disa kohësh tashmë dysha e njohur Adrola Dushi dhe Kapital T po përfliten për një romancë mes tyre. Megjithëse janë përpjekur ta mohojnë lidhjen e re, faktet i kanë nxjerrë gjithmonë zbuluar. Disa herë ata janë arratisur bashkë për pushime, por asnjëherë nuk kanë publikuar foto me njëri tjetrin. Megjithatë, detajet në për fotot personale kanë zbuluar se ata kanë qenë gjithmonë në shoqërinë e njëri tjetrit, por nuk preferojnë lidhjen ta bëjnë publike. Adrola Dushi ka postuar në Instagram një foto në të cilin shihet me një tuftë nga filesh të kuq në duar dhe duket se ndodhet në një vend buzë detit. Dikush ka përgatitur një surprizë speciale për modelen dhe të gjithë janë të bindur se pas saj fshihet Kapital T. Megjithëse ndjekësit kanë nisur nga komentet për çiftin. Kapital T bravo, dhe ti zgjedh trimin. Urime Kapital T. Kapital T po bën fotot apo jo? Ishin distan nga komentet e fansave të saj. Thank you.